Asnjë lek nuk është akorduar nga thesari i shtetit për bashkinë e Vlorës me rastin e 101 vjetorit. Për këtë, bashkia e Vlorës ka arritur që të zbukuroj qytetin e saj me dekorin e vjetshëm. 101 vjetori i pavarësisë së shtetit shqiptar në Vlorë do të pritet me dekorin e vitit të kaluar. Nënkryetari i bashkisë së Vlorës, Arben Beqiri, thotë se shkak është bërë mungesa e fondeve në arkën e këtij institucioni. Duhet të thënë në kushtet vështira ekonomike, financiare të bashkisë, është shfrytëzuar në një farë mënyre dekori i përdorur edhe me rastin e 100 vjetorit pavarësisë kombëtare. Është në gjitha rrugët kryesore të qytetit janë veshur me ngjyrat e flamurit kombëtar dhe sikurse edhe me flamuj të tjerë festiv, të cilët kanë dhënë një atmosferë më festive e qytetit më të gëzuar. Beqiri i bën të ditur edhe programin e aktiviteteve në kuadër të 101 vjetorit të pavarësisë së shtetit shqiptar. Ndërkohë bashkia ka përgatitur një program aktivitetesh, një draft programi, i cili ka startuar që në datën 14 nëntor me një ekspozit të qelur në ambjendet të teatrit Petro Marku të qytetit Vlorës, ndërkohë që ka dhe shumë aktivitetet të tjera në bashkëpunim dhe me jo vetëm institucionet kulturore, artistike kulturore që janë të bashkisë Vlorës, por dhe me institucionet të tjera kulturore që veprojnë ushtrën aktivitetin e tyre në qytetin e Vlorës. Në gjitha institucionet kulturore dhe muzeale të qytetit janë vënë me kapacitet plot, duhet thënë, që nga muzeu historik në cilin do të hapet një ekspozit për të vijuar më tej në muzeun historik, në muzeun e pavarësisë kombëtare, do të ketë në kuadër të ditës së pavarësisë ekspozita dhe shfaqje të dokumentarëve filmik mbi rrugtimin e shqiptarëve për pavarësinë. Atmosfera e festave të 28 dhe 29 nëntorit ka filluar të ndihet në qytetin e Vlorës pasi rrugët dhe institucionet janë veshur me dekore tradicionale të festës së pavarësisë.